Ky është momenti kur ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj dhe avokatët e tij dalin nga mjediset e strukturës së posaçme antikorrupsion me valixhe dhe kuti në duar. Brenda tyre janë aktet e dosjes hetimore të sterilizimit, për të cilat Beqaj tha se u detyrua të mirëte në këtë mënyrë pasi është një dosje voluminoze. Më 13 maj u vendos që më 3 qershor të mbahet edhe seanca paraprake, pasi avokatët e ish-ministrit thanë se nuk kishin studiuar ende të gjitha aktet e administruara për çështjen e ngritur ndaj Ilir Beqajt lidhur me koncensionin e sterilizimit. Struktura e posaçme antikorrupsion ka firmosur masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalim udhtimi jashtë për ish-ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqaj. SPAK tha se Beqaj akuzohet për shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj u paraqit në korrik të vitit 2022 për herë të parë në prokurorinë e posaçme, ku u mor në pyetje për disa orë për koncensionin e sterilizimit. Në vitin e parë të kontratës për PPP në sterilizimit, nga buxheti i shtetit janë paguar 17 milion euro, nga 12 që parashikonte kontrata. Koncensioni i sterilizimit është nën hetim prej 3 vitesh. Koncensioni është firmosur nga Beqaj në kohën kur ishte numër 1 i dikasterit të shëndetësisë.